Përshëndetje të nderuar shikues, ky është edicioni qendror I lajmeve në ekranin e kanalit 7. Për më tepër do të ndjekim. I dërguari amerikan Gabriel Escobar sjell në Tiranë mesazhin për luftën ndaj korrupsionit dhe minuesve të demokracisë. Takimi me Ramën dhe Bashën. Presidenti sulmonash për gjykatën kushtetuese që njohu si të lishme zgjedhjet lokale të 30 qershorit, punoi për interesat e qeverisë Rama. Komisioneri I zgjerimit Oliver Varhejli kërkon zgjidhje urgjente mes Shkupit dhe Sofjes. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut kanë bërë shumë për negociatat. Policia turke sekuestron 1.5 ton kanabis dhe arreston 3 trafikantë armatosur. Dyshohet se droga u transportua me skaf nga Shqipëria. Spektakli I muzikës sjell sot në mbrëmje muzikën e fëmijëve. Artistët më të mirë rikthejnë nostalgjinë në skenën e Këngëmoj. Vazhdojmë gjerësisht me lajmet. I dërguari I Shteteve të Bashkuara për Ballkanin Gabriel Escobar do të vizitojë Tiranën të enjtën për të dhënë mesazh të qartë në luftën kundër korrupsionit dhe minuesve të demokracisë. Ambasada amerikane ka zbardhur agjendën e zëvendës ndihmës sekretarit, I cili do të takohet me kryeministrin Rama dhe kryedemokratin Basha. Vizita vjen 2 ditë para kuvendit të thirrur nga Berisha, I cili është pallur non grata nga SBA. Zëvendës ndihmës sekretari amerikan I shtetit për çështjet europiane dhe euroasiatike Gabriel Escobar do të zhvillojë të njëjtën më 9 dhjetor vizitën e tij të parë në Shqipëri. Në një postim në rrjetin social Twitter, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë bëri të ditur se vizita e zyrtarit të lartë është e fokusuar në thellimin e miqësisë mes dy vendeve bazuar në vlerat e përbashkëta. Escobar do të takohet me kryeministrin Edi Rama, kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe aktorë të tjerë të politikës për të rikonfirmuar mbështetjen e palëkundur të Washingtonit për demokracinë në Shqipëri, integrimin në BE, rritjen e bashkëpunimit dhe mundësi për tregti e investime. I dërguari I posaçëm do të nënvizojë gjithashtu edhe vendosmërinë e Shteteve të Bashkuara për të luftuar korrupsionin, pandëshkueshmërinë dhe përpjekjet për të minuar demokracinë në Ballkanin Perëndimor. Vizita e Gabriel Escobar ndodh 2 ditë përpara mbajtjes së kuvendit të 11 dhjetorit të organizuar nga Sali Berisha, I shpallur non grata nga Departamenti Amerikan I Shtetit. Ndaj vizita shihet si një mesazh I fortë pasi ish lideri historik I të djathtës ka shpërsuar tonet dhe është një përplasje me Washingtonin. Madje Sali Berisha e ka paditur në gjykatën e Parisit sekretarin amerikan të shtetit Anthony Blinken për vendimin e tij për shpalljen non grata. Presidenti Ilir Meta ka lëshuar kritika të forta kundër gjykatës kushtetuese, pasi ajo I konsideroi të lishme zgjedhjet lokale të 30 qershorit. Gjatë një konference për shtyp këshilltari ligjor I kreut të shtetit, tha se gjykata I zhgënjeu të gjithë, duke marrë një vendim që mbrojti interesat e qeverisë socialiste. Për presidencën, vendimi gjyqësorit nuk thot asgjë, por tregon situatën e rënduar të kushtetueses për shkak të reformës. Për herë të parë, presidenti I Republikës kritikoi ashpër gjykatën e re kushtetuese për vendimin që la në fushi zgjedhjet lokale të 30 qershorit të 2019-s. Në një konferencë për mediat, këshilltari ligjor I kryetarit të shtetit deklaroi se gjykata e zhgënjeu të gjithë dhe nuk përmbushi misionin që I ka ngarkuar kushtetuta. Gjykata kushtetuese aktuale, nga garante e lirive dhe drejtave themelore politike e zgjedhore të qytetarëve, përkundrazi I hapi dyert antikushtetueshmërisë, abuzimit me kushtetutën dhe ligjin dhe imponimit të dhunshëm të pushtetit të radhës. Presidenti I Republikës është në krah të qytetarëve shqiptar, të cilët e dinë fort mirë të vërtetat e 30 qershorit 2019. Është në krah të vendimeve, a dhe jo të shmangjes së qëllimshme nga marrja e përgjegjësive. Është në krah të shtetit së drejtës dhe jo të shtetit të kapur. Dhe këto parime të palëkundura të presidentit të Republikës nuk ka vendim gjykate që mund të ndryshojë. Sipas institucionit të presidencës, kushtetuesi ja mbrojti interesat e qeverisë socialiste. Se sa kjo mënyrë veprimi e gjykatës ju përshtat kërkesave të qeverisë, kjo nuk ka nevojë për komente. Mjafton të lexoni vendimin e vetë gjykatës dhe e kuptoni se gjykata kushtetuese dhe qeveria janë në të njëjtën linjë. Gjykata, tha Dervishaj, praktikisht nuk ka dhënë një vendim për zgjedhjet lokale, duke paralajmëruar se betejë ligjore Ilir Metës do të vazhdojë.
Nga ana tjetër, nga qëndrimi I institucionit të presidencës, u bë e qartë se datë për zhvillimin e zgjedhjeve në gjashtë bashki nuk do të ketë. Pak ditë më parë, gjykata kushtetuese publikoi vendimin e arsyetuar që la në fuqi zgjedhjet e 30 qershorit të 2019-s, të cilat u zhvilluan pa partitë kryesore të opozitës. Gjashtë gjyqtarët kushtetues vendosën duke respektuar opinionin e Komisionit të Venecias se kjo gjykatë nuk ka kompetencë ligjore të shqyrtojë vlefshmërinë e zgjedhjeve lokale. Komisioneri I BE-s për zgjerimin Oliver Varhelyi ka kërkuar nisjen e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, pasi sipas tij çdo vonesë në këtë drejtim do të dëmtojë besueshmërinë e procesit. Ai u shpreh gjithashtu se dy vendet kanë bërë progres dhe se duhet gjetur më herë një zgjidhje për çështjen bullgare. Vonesat në fillimin e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut sipas eurokomisionerit të zgjerimit të BE-s Oliver Varhelyi po ndikojnë në zbehjen e besueshmërisë tek bloku evropian. Gjatë një videokonference në forumin e Sofje, zyrtari I Unionit u shpreh se palët duhet të gjejnë zgjidhje për problemet që mbajnë pezull integrimin, duke vënë theksin tek ashtu quajtura çështja bullgare. Maqedonia Veriut dhe Shqipëria kanë bërë shumë në fushën e reformave dhe Brukseli mbështet përpjekjet të tyre. Por vonesa në integrimin e tyre drejt Evropës ka një ndikim negativ në besueshmërinë ndaj Bashkimit Evropian. Unë personalisht kam diskutuar me Maqedoninë e Veriut edhe Bullgarinë për të arritur në një zgjidhje dhe të japin fund mosmarrveshjeve që ata kanë dhe të zhbllokojnë procesin. Ne kemi nevojë për mesazhe pozitive për rajonin. Varhelyi theksoi se me zgjerimin në Ballkan përfitojnë si rajoni ashtu edhe BE-ja. Zgjerimi I BE-s është një investim gjeopolitik I favorshëm për paqen, stabilitetin, prosperitetin, botën demokratike. Evropa mund të jetë më e fortë, vetëm nëse integron plotësisht Ballkanin perëndimor. 65% e ekonomisë së rajonit është e lidhur me BE-n, gjë që tregon orientimin e tyre logjik. Brukseli vitin e ardhshëm do të investojë 30 miliard euro, që është 1/3 prodhimit të brendshëm bruto të vendeve të Ballkanit perëndimor. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut pritet të mësojnë më 14 dhjetor nëse vendet antare do të bien dakord për një datë të fillimit të bisedimeve. Tre shqiptarë kanë rënë në prangat e policisë turke pas një aksioni që çoi në kapjen e 1.5 ton drog. Autoritetet besojnë se lënda narkotike u dërguan me skaf nga Shqipëria drejt Turqisë, por policia shqiptare e mohon që dërgesa të jetë nisur nga vendi ynë. 1.5 ton lëndë narkotike e ardhur nga Shqipëria është kapur në provincën e Muglas në Turqi. Autoritetet turke bëjnë me dije se droga është e llojit kanabis sativa dhe u gjetë në një zonë bregdetare e fshehur në një pyll. Gjatë operacionit janë arrestuar tre shqiptarë të cilët dyshohet se e kanë transportuar drogën me skaf. Më pas e kanë nxjerrë në breg dhe e kanë fshehur në zonën pyjore. Gjatë arrestimit, policia turke ka sekuestruar edhe tre armëzjarre tip pistolet. Autoritetet kanë marrë informacion për disa lëvizje të dyshimta në atë zonë dhe për këtë arsye dërguan një helikopter për të vëzhguar terrenin. Ata konstatuan tre persona që kryenin lëvizje të dyshimta në bregdet. Këtë operacion e përgëzoi edhe ministri I Brendshëm turk, I cili deklaroi se gjatë muajve të fundit është vënë re një rritje e dukshme e sasisë së drogës e kapur në vend. Por policia jon mohoi që drogat jetë nisur nga Shqipëria e tashmë pritet hetime të mëtejshme në Turqi për të hedhur më shumë dritë mbi këtë linjë trafiku. Gjykata e apelit të Tiranës ka lënë në fuqi vendimin e shkallës së parë, I cili vendos masën e sigurisë arrest me burg për Fredi Rushin, I akuzuar si vrasës I biznesmenit Rushdi Hoxha, por nga ana tjetër apeli ka liruar nga burgu duke vendosur arrest shtëpie për vëllain e autorit Pajtim Rushi. Ky I fundit akuzohet për veprimet që pengojnë zbardhjen e të vërtetës dhe azgjesim të trupit. Ndërkohë Fredi Rushi akuzohet për vrasje, armbajtje dhe azgjesim të kufomës. Trupi I Rushdi Hoxhës pas vrasjes u hodh në një humner pas malit të Dajtit. Ishte denoncuar si I djalit të viktimës, I cili tha se prej ditësh babai I tij kishte humbur kontaktet me familjen. Përmes kamerave të sigurisë dhe qelizave telefonike, policia arriti në zbardhjen e vrasjes. Mister mbetet ende makina tip Passat, ku dyshohet se u vrat 43 vjeçari. Dy persona kanë humbur jetën si pasojë e aksidenteve rrugore këtë të martë. Një 21 vjeçar gjeti vdekjen në Elbasan pasi mjeti me të cilin po udhëtonte doli nga rruga. Edhe një 66 vjeçar nga Kavaja nuk arriti të mbijetonte plagëve të marra pasi motori me të cilin po udhëtonte u godit nga një makinë. Një 21 vjeçar humbi jetën në një aksident rrugor këtë të martë në aksin Elbasan-Librazhë.
Iriu ishte duke lëvizur me makina afërsitë fshatit Mengël, kur humbi kontrolin dhe doli nga rruga. Si pasojë përplasjes, Iriu ndëroi jetë në vend për shkak të plagëve të marra. Për nxjerrjen e trupit u desh ndërhyrja forcave zjarfikëse, pasi automjeti u përmbys gjatë aksidentit. Shkak paraprakisht dyshohet se u bë shpejtësia si dhe lagështia në rrugë. Edhe në Kavaj, një 66 vjeçar mbeti viktime një aksidenti rrugor, pasi në vendin e quajtur Bishti Zhurit u përplas nga një automjet, teksa ishte duke lëvizur me motor. Ndërkohë, një 39 vjeçar u arrestua nga policia Tiranës, pasi një ditë më parë përplasi me makinë në zonën e Kamzës një 16 vjeçare, e cila ishte duke kaluar vijat e bardha. Pamjet e kamerave të sigurisë në këtë zonë tregojnë se shoferi nuk arriti të kontrollojë mjetin tip BMW X5. Fillimisht ai frenoi, por çuditërisht me pasilla gaz makinës, duke goditur për herë të dytë këmbësoren, e cila fatmirësisht arriti ta shmangte. Sipas policisë, shoferi identifikuar si Kudosi Kastrati rezultoi se ishte i dehur në timon. Bizneset përgjatë autostradës Tiranë-Durrës protestuan këtë të marrë duke konsideruar të palishëm bllokimin e hyrjeve të rrezikshme në autostradë. Ata kërkojnë zgjidhje nga autoritetet pasi vendimi prek bizneset që operojnë për më shumë se 20 vjet në këtë zonë. Protestës ju bashkuan edhe banorët e Sukthit. Ndërsa autoriteti rrugor dhe IKMT po bllokojnë të gjitha hyrjedaljet e rrezikshme në autostradën Tiranë-Durrës me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore, përfaqësues të bizneseve që preken kanë dalë në protest. Ata e cilësuan aksionin të palishëm pasi sipas tyre po e çon biznesin drejt falimentimit. Ne kërkojmë që të ndërpritet ky aksion i palishëm, sepse bëhet fjalë për biznese që kanë mbi 20 vite që ushtrojnë aktivitetin e tyre përgjatë këtij segmenti, dhe janë taksa pagues të rregull. E mirëkuptojmë të pjesën e rrezikut të hyrjedaljeve në autostradë, por nuk është kjo rruga dhe kjo mënyra e zgjidhjes. Sipas tyre, zgjidhja mbetet ndërtimi i një rruge dytësore. Palishmëria që ndron, sepse RSH-ja mendon që prona është prona e RSH-s dhe ne nuk kemi drejt dalje. Po flasim për biznese të lishme. Un kam investuar 2 milion e 600.000 euro deri sot. Mund gelin papunësuar nëse më bllokohet rruga mbi 26 punonjës. Protestës ju bashkuan dhe banorët e zonës së Sukthit, të cilët ngritën po ashtu të njëjtin shqetësim. Jemi familjar, banojmë tek mbi kalimi i Flakës. Jemi 26 familje me një parcelë që jena të bllokuar në të gjitha anët me kanalet maja. E vetme dalje hyrje e kemi në autostradë. Në qëse ne nuk ja marrim parasysh kërkesën e të dalim me gradhe me fi në autostradë. Letë në shtypin autostrada, gjesaj ne jemi të blokum totalisht. Ose bëjmë rrugë dytë, ose dika duk kalujmë. Kje moshat e vjetra, kalamajt për qurë në shkollë, në për spitalin e gjanë, na jemi paralizum për momentin të i tash. Kjem një vit që akoma nuk kem gjithë zgjidhje ka me dalë. Në këtë aks rrugor janë afro 300 subjekte që kanë krijuar hapësira kalimit të konsideruara të rrezikshme dhe që shpesh kanë përfunduar me pasoja fatale për jetën. Ndërkohë, RSH prej ditësh në bashkëpunim dhe me IKMT-n dhe me policinë e shtetit, po bën të mundur bllokimin e çdo hyrjedalje në rrugët e vendit. Pas shqetësimeve të fermerëve për mungesë të mbështetjes financiare, Ministria e Bujqësisë ka njoftuar se brenda muajit dhjetor një fond prej 600 milion lekësh do të ndahet për 3500 individ. Vendimi është marrë në mbledhjen e fundit të qeverisë ku nga buxheti i ministrisë ka patur një rialokim të fondeve. Kjo do të jetë një mbështetje direkte për fermerët për vitin 2021. Më konkretisht do të mbështeten 2200 blegtor, si dhe 1300 bletar, të cilët do të përfitojnë direkt këto para. Në takimin me fermerët, Ministria e Bujqësisë tha se po diskutohet skema që do të zbatohet për vitin 2022. Kryeministri Rama u vlerësua në Shoba me çmimin pionieri global për rolin e tij në strehimin e afganëve si dhe për barazinë gjinore. Çmimi u dorëzua nga ish-sekretarja e shtetit Hillary Clinton. Për strehimin e 1000 afganëve në vendin tonë, kryeministri Edi Rama u ndërrua nga Vital Voices, organizata ndërkombëtare amerikane për partneritet global, me çmimin pionieri global. E ju dorëzua nga ish-sekretarja amerikane shtetit dhe zonja e parë Hillary Clinton. Shpëtimi nga vdekja e burrave grave dhe fëmijëve nga Afganistani pasi ranë në regjimin e talibanëve nuk ishte arsye vetme. Në fjalën e saj, Hillary Clinton veçoi edhe angazhimin e kryeministit Edi Rama për të vendosur barazinë gjinore në krye të agjendës së tij. Si shembull, ish-sekretarja amerikane e shtetit solli numrin e grave më i lartë se i burrave ministar. Mjaftu dhe heqës ndërkombëtar nuk ishin të gatshëm të bënin shumë. Edhe kur ju kërkua gjithnjë në rastin kur u përgjigjën pozitivisht, angazhimet që morën ishin shumë të vogla.
Megjithatë, pati një numër të vogël dhe për fat të keq kaqja një dorë vogël udhëheqësisht që u shprehën të gatshëm në një kohë nevoje të madhe. Në krye të kësaj liste është kryeministri Edi Rama. Kur e mora në telefon për ta falendëruar për këtë angazhim të jashtëzakonshëm, ai u përgjigj shumë natyrshëm. Po çfarë tjetër duhet të kishim bërë? Do doja të kishte më shumë udhëheqës me këtë lloj qasjeje. Strehimin e afganëve e veçmë as atyre që bashkëpunuan me NATO-n për të ndërtuar një vend demokratik, nuk e vlerësoi si heroizëm, por si një detyrë që duhet ta kishte përmbushur çdo vetëntar i Aleancës Atlantikut. Thelbi është që ne e bëm këto sepse mendoj se edhe si vend antar i NATO-s po ashtu na takon të ta bënim. Ne jemi një vend i vogël, nuk mund të ndryshojmë fatet e asnjë lufte dhe shkojmë në luftë kur e vendosin Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por ama, nëse nuk gjendemi as kur bëhet fjalë për të shpëtuar njerëz, pse duhet jemi antar të NATO-s dhe ç'vlerë kemi fundja në këtë botë? Ceremonia e dhënies së çmimit ku të ftuar ishin përfaqësues organizmave të rëndësishëm, u prjedhe nga një dokumentar mbi ardhjën dhe jetesën e familjeve afgane në Shqipëri. Familjarët e një emigranti shqiptar që humbi jetën në Greqi kërkojnë hetime për zbardhjen e ngjarjes. Autoritetet greke deklaruan se 38 vjeçari u vetvar në furgonin e policisë, por familjarët thonë se nuk besojnë këtë version. Ata dyshojnë se i riu është vrarë. Personi që shikoni në foto është 38 vjeçari Ademrusi, i burgosur i shqiptar që u gjeti pa jetë pak ditë më parë në Greqi. Sipas autoriteteve greke, ai u vetvar në makinën e policisë teksa po transportohej nga spitali Anfisës, ku ishte paraqitur për ndihmë mjekësore drejt burgut të Malandrinos. Por familjarët e 38 vjeçarit pretendojnë se ai është vrarë. Sipas tyre, alibia dhënë nga policia greke nuk qëndron, pasi një i burgosur transportohet kurdoherë nën forca të rrepta sigurie. Para 2-3 orëve fola me vllain. Në mënyrë jo të burgut, privatisht kështu. Pas 2 orëve më bërë telefon edhe thanë që vllai jot është në polici. I thash pse është në spital, më falni. Thash pse është put aty? Tha për një kontrol rutinë në fillim, drejtori i burgut. Pasaj më tha kishë pirë klorinë, edhe gjatë të këthimin nga spitali, që u bë mirë, bara varri vetën me litë se këpucë. Që është e pa pranushme nuk lejohet, do me thënë shoqërimi të burgosurit as me rip, as me litë, as me gjetit. I vllai Ademrusit kërkon nga autoritetet shqiptare që të nisin hetimet, lidhur me ngjarjen me qëllim zbardhjen e saj. Kam vajtur në prokurori dhe më kanë thënë që do me thënë s'kemi akses, s'kemi këshu, nuk digjem. Në prokurorin e kujtë, Korçës? Të Korçës. Nuk e merë përsi për asnje. Nuk e beson asnjë fëmik të varesh në fugon të policis, i shoqëruar me gardian për burg. 38 vjeçari Ademrusi ishte dënuar me 20 vite burg për vrasje të kryer me mjetë rrethanore në një lokal në Kozan të Greqis. Viktime, si pas familjarëve, i kishin mbetur edhe 3 muaj nga kryerja e plotë e dënimit. Kosova duhet të zbatoj marveshjen e firmosur me Serbin për asosacionin e komunave serbe. Kjo kërkes e shefit të politikës së jashtë në TB, Josef Borel, ka shkaktuar tension pasi kjo marveshje është rëzuar nga gjykata kushtetuese. Ndërkohë, kryeministri Albin Kurti kërkoj që Brukseli të mbaj fjallën e dhënë për liberalizimin e vizave. Ecuria e bisedimeve mes Prishtinës dhe Beogradit me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian nuk ka përcjell sinjale pozitive për normalizimin e marrëdhënieve. Veçanërisht qëndrimi për asociacionin e komunave me shumicë serbe e ka vështirësuar dialogun mes palëve. Nga Brukseli, ku takua me zyrtarët më të lartë të bllokut, kryeministri Albin Kurti ashpërsoi tonet, duke kritikuar mos zbatimin e marrëveshjeve nga Serbia, si dhe duke quajtur asociacionin në shërbim të interesave politike. There are 33 agreements. Janë 33 marveshje mes Kosovës dhe Serbis, 2 të tretat e tyre nuk janë zbatuar nga Serbia, por gjithmonë, Beogradi zyrtar kërkon zbatimin e vetëm njërës prej saj, e cila nuk ka kaluar testin e gjykatës kushtetuese. Kemi nevojë për një karakter demokratik të dialogut, që njerëzit të përfitojnë nga ai. Të gjitha zgjidhjet që vinë nga lartë për të kënaqur një politikan apo një tjetër, nuk është demokratike, e unë janë demokrat dhe besoj se kapitulli ardhshëm i dialogut duhet i shërbej popullit. Por ky qëndrimi i kryeministrit të Kosovës nuk u mirëprit nga shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, duke u përgjigjur me të njëjtin ton kritik, Josef Borrell deklaroi se vendimi i gjykatës kushtetuese nuk e pengon zbatimin e asociacionit. Allow me to say that I am a Democrat also.
Më lejoni të them se edhe unë jam demokrat gjithashtu, nuk jam këtu për t'i shërbyer cilit do politikan nga cila do anë. Nuk pajtohem me ju kur thonin se gjykata kushtetuese e bën të pamundur zbatimin e kësaj marrëveshje, që është lidhur nga përfaqësuesit e dy palëve, në mirëbesim dhe pajtim me normat ndërkombëtare. Më vjen keq kryeministër, por më duhet t'ju kërkoj vazhdimisht zbatimin e kësaj marrëveshje. E di që ka marrëveshje që nuk janë zbatuar nga të dyja palët, por kjo është më e rëndësishmja. Ndërkohë, gjatë konferencës së përbashkët për shtyp, komisioneri për zgjerimin Oliver Barheli përsëriti edhe një herë qëndrimin kundër të Bashkimit Evropian për vettingun e drejtësi, duke marrë shembull Shqipërinë. You know that we have been investing a lot. Kemi investuar shumë politikisht dhe financiarisht për të krijuar një sistem gjyqësor që lufton për normat dhe vlerat e BE-s. Për këtë po angazhohemi për të parë se si këto procese do të kontribuojnë në këtë drejtim. Nuk besojmë se ka nevojë për reformim të gjithë sistemit të Kosovës. Nëse më pyesni mua, duke marrë shembullin edhe të Shqipërisë, nuk mendoj se një operacion aq i madh është i domosdoshëm, sepse themelet dhe bazat e sistemit janë në përputhje me standardet tona. Jemi të gatshëm të ulemi dhe të shikojmë çfarë përmirësimesh mund të bëhen. Vettingu në drejtësi është cilësuar si një ndër prioritetet kyçe të qeverisë Kurti 2. Spektakli i muzikës Këngëmoj mbrëmjen e sotme do i kushtohet fëmijëve. Në skenë do të ngjiten disa nga artistët më të njohur për të interpretuar krijimet që kanë shoqëruar breza të tërë. Muzika për fëmijë është në qendër të spektaklit Këngëmoj mbrëmjen e kësaj të martë në Vision Plus. Këngët më të dashura që kanë shoqëruar ndër vite fëmijët e jo vetëm do të vinë në interpretimin e emrave MNZ të skenës shqiptare. Të ndjerit fëmijë është të shoqëron gjatë gjithë jetës, edhe kur je fëmijë edhe kur nuk je fëmijë. Do të thonë ai fëmijë, nëse kush na arrit brenda të gjithëve, por sigurisht është një natë e veçantë, pasi un kam kënduar që fëmijë dhe shpesh herët me shaka dhe do ta them edhe këtë radhë që audienca ime është nga 2 deri në 102. Pasi ato fëmijët që unë për të cilët kam kënduar dikur sot janë rritur dhe unë prapë po vazhdoj të këndoj për fëmijët. Mezi e kisha pritur, pavarësisht se ftesa në sezonin e parë nuk më kishte munguar, por mendoj që kam bërë shumë mirë që pranova pikërisht në sezonin e dytë edhe në natën për këngët për fëmijë. Kjo mbrëmje do të kthej pas në kohë dhe kujtime shumë prej artistëve pjesëmarrës. Është një natë që realisht më qoj shumë vite përpara dhe më kujtoj ato oborret e shtëpisë pionierëve diku në Shkodër. Unë do të këndoj një këngë kushtuar nënave shqiptare edhe atë dheutës. Shumë gjë e veçantë për mua të rikujtoj edhe një herë emocionet e dikurshme, por jo vetëm në tropik dhe sa do doja një qenush, të dyja nga Xhaxhi Adi, Adi Hila, se unë akoma Xhaxhi i them. Për rreth 2 orë fëmijët, por edhe të rriturit do të kenë mundësi të ndjekin spektaklin Këngëmoj në orën 21 në ekranin e Vision Plus. Kalaja e Durrësit është një nga monumentet e kulturës që dëmtuan nga tërmeti i 26 nëntorit. Ajo po rikonstruktohet me fonde të dhëna nga donatorët e huaj dhe punimet janë parë nga afër edhe nga dy ambasadorë. Ambasadori amerikan e Yuri Kim dhe ajo suedeze Elsa Hastad ishin këtë të martë në Durrës. Diplomatet pa nga afër ecurinë e zbatimit të projektit të rehabilitimit të kalas të Durrësit, e cila u dëmtua nga tërmeti 26 nëntorit të vitit 2019. Këto janë momentet kur një blok me pesh 24 ton montohet në njërën nga kullat e kalas të Durrësit. Për ambasadoren Yuri Kim, restaurimi i monumenteve të kulturës mbetet një pikë e rëndësishme pasi në to pasqyrohet historia e Shqipërisë. Dëshiroj të shpreh edhe një herë në emër të ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës ngushëllimet më të thella për 51 jetët e humbura të asaj dite fatkeqe. Në fakt, më kujtohet fare mirë se sa shumë punë ishte duke ndodhur në procesin e rindërtimit. E kuptoj gjithashtu që puna nuk ka mbaruar, por ende vazhdon me këtë proces. Këto monumente qëndrojnë si dëshmi të historisë jashtëzakonshme të Shqipërisë, kulturës dhe qëndrueshmërisë së saj të palëkundur. Diplomatia suedeze nga ana tjetër theksoi se tërmeti forcoi më shumë marrëdhëniet mes vendeve partnere.
Në fakt, dobësimi apo rrëzimi këtij muri e forcoi më shumë marrëdhënien midis partnerëve tan. Ne menaxhuam që të rialokonim disa prej fondeve dhe të kërkonim restaurimin e tre monumenteve të dëmtuar. Përveç kësaj, ne gjetëm edhe partnerë të tjerë, mbështetës si ambasada amerikane, e cila ka alokuar $800,000 për restaurimin e katër monumenteve të Shqipërisë. Tërmeti dhe këto kohë të vështira ndikuan se si të jemi fleksibël, se si të besojmë dhe se si të krijojmë miqësi të reja dhe të jemi të gatshëm të mbështesim në situata të vështira ku vërtet ka nevojë për mbështetje. Kalasë së Durrësit ju shembën një pjesë e mureve nga tërmeti 26 nëntorit. Monumenti është ndërtuar nga perandori bizantin Anastasi në shekullin e 6 dhe përbëhet nga dy pjesë, kështjela e sipërme dhe kështjela e poshtme. Teoria e përgjithshme e arkivave dhe Instituti i Trashëgimisë në Shkup kanë çelur një ekspozitë për Hasan Prishtinën. Fotografi dhe dokumente janë publikuar me rastin e 100 vjetorit të zgjedhjes së Prishtinës në postin e kryeministrit. Në 100 vjetorin e emërimit të Hasan Prishtinës si kryeministër i tetit të Shqipërisë, Drejtoria e Përgjithshme e Arkivave së bashku me Institutin e Trashëgimisë Kulturore në Shkup organizoi një ekspozitë në nder të kësaj figure. Hasan Prishtina ishte kryeministri i parë nga trojet kombëtare jashtëkufive shtetëror, por ndikimi i tij në krijimtarinë e shtetit shqiptar la gjurmë të thella në histori. Ndaj, njëri prej pasardhësve të tij, Mehmet Prishtina, kërkon sot, pas 100 vitesh, që të bëhet më shumë për vlerësimin në kësaj figure. Hakun Hasan Prishtinës duhet t'ja japim në nivelin asaj që duhet vazhdojmë rrugën e ideologjisë të tij për shtet, për forcimin e shtetit, për forcimin e identitetit të shtetit. Hasan Prishtina ishte një ndër ideologët kryesor të çlirimit dhe bashkimit kombëtar të shqiptarëve. Hasan Prishtina në momentin kur do ndodh bashkimi kombëtar do ndihej i ringjallur. Ekspozita fillimisht u hap në Shkup, Prishtinë e përfundoi sot në Tiranë. Zonja dhe zotrinë, ky është gjithçka e përgatitur edhe për këtë edicion qendror informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen për kanalin 7 Borion Borakaj.